si luftotarja me shme e drejtësis, por në fund ditës ju duhet kuptoni gjithë që është duke shkelur ligjin pik për pik. Dhe këtë po e bën si personi më karjerist që është parë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. E nderuar zonja Felaj, që pas keni ardhur e qetë mbas pushimeve të një jave. Ju nuk keni qenë në diskutimet e komisionit të javës së kaluar. Ju lutem së të lutem. Zonja Felaj, ju lutem. Shiga. Ju kishte munguar Ermonela? Ja ku është? Të nderuar koleg. Po ti e the? A ka mundësi të lutem të pushosh? Të lutem, zonja Felaj. Zonja Felaj, me qetësi të lutem. Ju dëgjova, më lëni të flas. Me qetësi, të dëgjova. Po, patjetër. Atëherë, të nderuar koleg, ju lutem. E përmenda faktin që zota Felaj nuk ishte një javë, sepse zëvendës kryetari i komisionit këtu zoti, po më lëta të sqaroj arsyen. Më lëta të sqaroj. Tash këtu është e pamundur. Në qoftë se arrini do të kuptoni. Pushot flason. Pusho se do marr masa, do të përjashtoj nga komisioni. Pusho. Me qetësi, zonja Felaj, me qetësi. Me qetësi, të lutem. I kërkoj shërbimeve të kuvendit. Në rast tjetër kur zonja Felaj do të vazhdojë këtë sjellje jo etike, zëvendës kryetaria e kuvendit do marr masa ta largoj nga komisioni. Atëherë, për gjithë të interesuarit, zonja Felaj nuk ishte javën e kaluar, zoti Arben Plumbi, i cili ishte këtu zëvendës kryetari i komisionit në mënyrë të përsëritur sipas rekordeve dhe procesverbaleve të këtij komisioni, tha ne nuk e dim, tha, po bëjmë mirë apo po bëjmë keq me këtë dëshmitar, ne kemi nevojë për një opinion nga SPAK-u. Dhe ky komision diskutoi dhe sigurisht unë në cilësinë e kryetares organizova një takim bazuar mbi sugjerimet e kolegëve gjatë javës së kaluar. Atëherë, një sekondë. Më lë të përfundoj. Jo, një sekond. Mos manipulo, të lutem. Ju lutem. Të nderuar koleg. Shiko. Po patjetër. Je duke prishur komisionin hetimor. Atëherë, të nderuar koleg. Shiga. Të nderuar koleg, ju lutem. Ju lutem koleg me qetësi. Zonja Felaj është shëmbulli më i shumtuar i mënyrës se si zonjat bëjnë politikë. Ju lutem. Je pa konceptueshme. Shiga. Nuk ma hum dot durimin mua. Atëherë, të nderuar koleg, me të gjithë respektin për gjithë qytetarët që po dëgjojnë, ju kërkoj ndjesë në emër zonjës Felaj, e di që se bën dot ajo se nuk e kupton dhe se koncepton. Atëherë, që të jemi të gjithë të qartë. Unë nuk e ndërprerva zonjën Felaj kur po fliste, megjithëse po bënte një deklaratë politike që duhet ta kishte bërë përpara SPAK-ut, atje ku bëhen kallëzimet. Zonja Felaj, atje, shko lexoja atje. Atëherë, për të gjithë të interesuarit. Është e pakonceptueshme se si një zonjë mund sillet kështu, është e pakonceptueshme. Atëherë, të lutem për ndryshe do zbatoj rregulloren. Të lutem, mund të pushosh, lutem? Qetësohu dhe pusho, po të them? Ju lutem, mblidh veten dhe pusho sepse je duke prishur mbledhjen. Pusho, po të them, pusho, qetësohu dhe pusho. Të komisionuar në një
krenare, Partia Socialiste është krenare, Qermonela erdhi nga pushimet jashtë dhe erdhi me fuqi të plota për të punuar në këtë komision. Atëherë, të nderuar koleg, ashtu siç u diskutua javën e kaluar në komisionin hetimor, në cilësinë e kryetares së komisionit, un organizova një takim me kryesuesin e SPAK-ut ashtu siç raportova në këtë komision. Të nderuar qytetar, nuk ka akuzë më të mirë se sa nga ato që sot duhet ishin përpara drejtësisë për korrupsion të nivelit lart dhe pjesë e një grupi strukturuar kriminal, se sa ajo që mu bën nga zonja Felaj në këtë seancë. Këto kolegë deputet të cilët në çdo seancë, në konflikt të pastër interesi, kur duhet ishin para drejtësisë, vinë këtu në këtë komision sot dhe duan që të marrin peng punën e komisionit në javën më të rëndësishme të saj, që duan të pengojnë hetimin, që kanë penguar hetimin dhe që nuk duhet ishte sot këtu si zëvendës kryetare e komisionit, ka ardhur sot dhe na bën neve moral për diskutimin e ligjit. Ndërkohë që bën një padi për mua dhe një kallëzim për mua, bëj edhe për Ulsi Manjën dhe për Erion Veliajin për të njëjtën gjë. Ndërkohë që bën një kallëzim penal për mua, bëje për vetë dhe për tre anëtarë të këtij komisioni që jeni në konflikt të pastër interesi, sepse keni qenë pjesë vendimarse e strukturave për dhënien e koncesionit për Tiranën, Elbasanin dhe për Fierin dhe nuk duhet ishit këtu në këtë komision. Unë besoj që secili prej nesh këtu ka një detyrë shumë të rëndë dhe një detyrë shumë të rëndësishme dhe një detyrë shumë të vështirë, sepse përveç bërjes publike të fakteve, ne sigurisht duhet të durojmë edhe këtë sjellje. Ne të duhet të durojmë edhe këtë arrogancë, duhet të durojmë edhe këto që mbrojnë jo vetëm kompanitë, po mbrojnë dhe veten nga përgjegjësia ligjore dhe administrative që kanë pasur kur kanë firmosur këtë koncesion. Ne sigurisht këtu kemi një detyrë shumë të vështirë, bërje transparente. Zonja Felaj është shembulli më i mirë i pengimit të këtij hetimi. Kur mori fjalën zonja Felaj, unë kujtova se ajo do të tërhiqej, sepse ka një konflikt të pastër interesi. Unë kujtova se ajo do të zbatonte ligjin që aq shumë gregishtin gjithë ditën në këtë komision. Por qëllimi pas ka qenë pengimi i hetimeve. T'jeni të sigurt që unë e respektoj ligjin më shumë se kushdo tjetër dhe kam frikë nga ligji më shumë se kushdo tjetër që është në këtë komision, edhe në cilësinë e kryetares së këtij komisioni, por edhe me përgjegjësinë politike, personale dhe individuale për të shkuar deri në fund kësaj afere. Sigurisht këtu në fund ditës jemi të gjithë si njerëz politik, por në asnjë moment nuk kam prekur dhe shkelur asnjë ligj, asnjë nen dhe asnjë gërm gjatë gjithë punës time këtu në këtë komision. Kush ka shkelur ligjin sot është duke bërë avokatin personale. Kush ka konflikt interesi dhe ka marrë vendime për kompanit koncesionare është sot këtu duke i bërë atyre avokatin personale. Kështu që ju siguroj që edhe ky kallëzim i radhës, ashtu siç më ka bërë Klodian Zoto, Stella Gugallia dhe Mirel Mërtiri, ma bëri edhe zonja Felaj në fakt, gjykate, edhe zonja Felaj ma bëri sot po të njëjtën kallëzim, ashtu siç kanë bërë të gjithë të tjerët, edhe zonja Felaj është duke bërë këtë. Që të gjithë i kuptoni detyrat politike që ka secili. Detyrat politike që ka secili janë pikërisht këto, në këtë komision, të bllokojmë hetimin. Zonja Felaj është duke e bërë këtë në mënyrën më të mirë. Zonja Felaj, të tërheq vëmendjen për të marrë fjalën, jo nuk mbarova. Jo, jam duke folur. Ishte dorën nga mikrofoni, jam duke... Se çfarë bëj unë vazhdoj vetë.